Ky është horoskopi i muajit janar për vitin 2022. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi. Horoskopi dashit për janarin 2022 hap mundësi të mira për të rregulluar gjërat në jetën tuaj personale dhe financat. Megjithatë, fillimi i muajit nuk është i përshtatshëm për fillimin e lidhjeve të reja romantike dhe promovimin në sferën e biznesit. Për pothuajse të gjithë periudhën deri më 29 janar, Venusi është në një fazë retrofaz, e cila do të krijojë precedent për situata të përsëritura një rikthim në përvoja. Janë të mundshme edhe takime me partner nga e kaluara. Këtë muaj mund t'i kushtohet forcimit të marrëdhënieve ekzistuese. Një rritje në përgjegjësi dhe detyra është e mundur, puna dhe përkushtimi, aktiviteti fizik dhe detyrat profesionale do të ndihmojnë dashin të ndihet në formë të mirë. Demi. Gjatë gjithë janarit, afërdita ndodhet në Bricjap, gjë që do t'i sjellë Demit mundësi të favorshme për të forcuar marrëdhëniet ekzistuese, si dhe për të analizuar vlerat e grumbulluara materiale. Muaji është i përshtatshëm për të folur, për të kërkuar mbështetje nga shefat, për të rregulluar gjërat në jetën e përditshme dhe atë personale. Megjithatë, për faktin se gjithë periudha e planetit të dashurisë dhe bukurisë është në fazën retro, horoskopi për Demin këshillon që të mos ndiqni kënaqësitë e tepërta dhe të mos kënaqeni me tekat. Konstelacioni qiellor i janarit do të inkurajojë punën këmbgulse dhe të përshëndruar, me kusht që Demi të mos shpërndahet mbi gjërat e vogla, por të shpenzojë energji në mënyrë të moderuar dhe në kohën e duhur. Rritja e fuqisë fizike do të ndihmojë në zgjidhjen e problemeve të këtij muaji. Binjakët. Gjatë janarit 2022, horoskopi binjakëve rekomandon fokusimin në përmbushjen e përgjegjësive aktuale, duke drejtuar energjinë drejt asaj që është vërtet e rëndësishme. Rritja e qartësisë në shprehjen e mendimeve do të kontribuojë në zhvillimin profesional. Udhëtimet e vogla dhe vizitat tek autoritetet bën më së miri në gjysmën e parë të këtij muaji. E dyta është më e dobishme t'i kushtohet punës së palodhur dhe rregullimit të gjërave si në jetën e përditshme ashtu edhe në marrëdhëniet personale. Në të njëjtën kohë është e rëndësishme të tregoni të zgjuar për financat, sepse në të gjithë muajin Venusi është në një fazë retro. Për shenjën e binjakëve do të hapen perspektiva të reja personale. Mërkuri më 1 janar në kulmin e diellit tuaj mund të krijojë tension në komunikim. Megjithatë, të nesërmën planeti do të zhvendoset në yjsin e ujorit, duke formuar një periudhë të shkëlqyer për binjakët për vetrealizim. Aspekti do të kontribuojë në negociata të suksesshme dhe mirëkuptim të ndërsjellë produktiv. Gaforia. Janari për gaforen është para se gjithash një periudhë punës së mundimshme për veten, një kohë entuziazmi, energjie të vluar, rritje të numrit të aspiratave dhe dëshirave, por edhe rritje të konfliktit dhe nervozizmit. Kalimet e Venusit dhe Mërkurit janë kundër blerjeve të mëdha, udhëtimeve të gjata dhe nënshkrimit të letrave të rëndësishme. Horoskopi Gafores rekomandon kujdes në aktivitetin e biznesit dhe vëmendje në jetën personale. Ekstravaganca dhe indulgjenca zëvendësohen më mirë me modestinë dhe punën e përshëndruar. Luani. Horoskopi i janarit e fton Luanin të përballojë një nevojë të vështirë për të mos e kushtojë rëndësi të tepruar reagimeve të tjerëve. Më mirë të përshëndroheni në kryerjen e gjërave pa humbur kohë në plane jo realiste. Ju nuk duhet të hyni në konfrontim. Arsyet mund të jenë të parëndësishme dhe pasojat janë të gjera. Këshillohet që të moderoni kokfortësinë dhe prirjen tuaj për vetadmirim. Blerjet e mëdha, daljet dhe nënshkrimet e kontratave të rëndësishme është më mirë t'i shtyni deri në pranverë. Kjo nuk është koha më e mirë për të ndërtuar marrëdhënie të reja, por e favorshme për të forcuar ato ekzistuese. Virgjëresha. Horoskopi Virgjëreshës për muajin janar rekomandon gjetjen e ekuilibrit optimal midis impulsivitetit dhe kujdesit. Muaji karakterizohet nga një shëndet i shkëlqyer, stabilitet emocional dhe mundësi të favorshme për të promovuar interesat e dikujt. Megjithatë, Virgjëreshat karakterizohen nga perfeksionizmi i tepruar, arrogancë dhe disa shkëputje nga realiteti. Ju duhet të vlerësoni me maturi realizueshmërinë e qëllimeve tuaja dhe duke ecur drejt tyre, duhet të zgjidhni vetëm metoda të ndershme, etike, pa rënë në dënim dhe nervozizëm. Në janar, temperamenti i nxehtë dhe agresiviteti janë të kundërindikuar, ndërsa veproni me vendosmëri dhe në mënyrë të pavarur, ja vlen të qëndroni me takt dhe të matur. Peshorja. Horoskopi Peshores për muajin janar tregon se tendencat kryesore të muajit do të jenë rritja e ambicjes, guximit dhe pavarësisë, së bashku me kërkesat e tepërta dhe obsesivitet.
Rekomandohet që të mos u shmangeni përgjegjësive, por të shmangni shfaqjet e ekstravagancës. Kjo kohë mund të shkojë në të mirë të fushës profesionale, me kushte të jeni të vëmendshëm ndaj të tjerëve dhe të gjendet një kompromis i arsyeshëm. Horoskopi peshores bën thirrje për paqe dhe ekuilibër si në sferën personale ashtu edhe në atë materiale. Gjatë gjithë janarit, Mërkuri do të lehtësojë ndërveprimin e frytshëm, por ju inkurajon të respektoni taktin maksimal në komunikim. Aspekti tensionuar i diellit do të krijojë vështirësi për vetë realizim në fillim të muajit. Karakterizohet nga kontradikta me të tjerët për shkak të shpresë nevojave dhe opinioneve. Akrepi. Fal aspekteve konstruktive të Marsit gjatë gjithë muajit janar, është një kohë e shkëlqyer që akrepat të mishërojnë ide dhe plane strategjike origjinale. Iniciativa dhe guximi do t'ju lejojnë të arrini sukses në fushën profesionale. Në të njëjtën kohë, horoskopi këshillon të veproni me ndershmëri, duke shmangur dinakërinë dhe standardet e dyfishta. Për të përdorur energjitë krijuese në mënyrë efektive, do të kërkojë vetë disiplinë të jashtëzakonshme dhe aftësi për të përqendruar, por duke u ngjitur në shkallët e karrierës ose duke zhvilluar një biznes. Akrepat nuk duhet të harrojnë familjen dhe jetën personale. Në fund të fundit, suksesi në biznes varet kryesisht nga mirëkuptimi ndërsjellë me të dashurit. Gjetja një gjuhë të përbashkët me mjedisin dhe komunikimi saktë i mendimeve tuaja mund të jetë një detyrë e frikshme këtë muaj. Shigjetari. Janari i vitit 2022 për shigjetarin do të shënohet nga shfaqja e ideve të reja dhe shumë mundësi për zbatimin e tyre. Potenciali energjetik i përfaqësuesve të shenjës së zjarit dhe mbështetje të tjerëve do të krijojë një bazë solide për zbatimin e planeve. Zelli dhe vendosmëria e shtuar do të çojnë në produktivitet të lartë të punës. Aftësitë e komunikimit dhe përkushtimi aktiv do të japin fryte në karrierë. Horoskopi shigjetarit paralajmëron: këtë muaj nuk duhet të merrni me disa gjëra njëherësh. Rekomandohet të kujdeseni për mirëqenien tuaj financiare duke u përmbajtur nga blerjet impulsive. Brisjapi. Horoskopi janarit rekomandon që brisjapët të mos jenë dorë shtrënguar për të dhuruar të tjerëve një rritje pozitive. Shfaqja e bujarisë do t'ju lejojë të ndiheni më mirë me veten tuaj, sidoqoftë mos u ndalni në egon, duke treguar përbuzje ndaj dobësive dhe dembelizmit tuaj. Këtë muaj aktiviteti i fuqishëm fizik dhe puna e palodhur do të bëhen burimi i rimbushjes së burimeve të brendshme. Periudha është e mirë për rritjen shpirtërore dhe gjetjen e harmonisë. Bërja e asaj që doni do të kontribuojë në mirëqenien tuaj. Horoskopi brisjapit pohon se janari 2020 është i favorshëm për plane ambicioze, të cilat sigurisht do të mund të realizohen me përkushtimin e duhur. Ujori. Horoskopi janarit i premton ujorit një periudhë të lumtur për zhvillimin e talenteve, përvetësimin e aftësive të nevojshme dhe aktivitetin publik. Rritja e kuriozitetit do të kontribuojë në një rritje të erudicionit dhe lëvizshmërisë së mendjes në përdorimin e saj efektiv. Megjithatë, horoskopi nuk rekomandon të hyni në aventura romantike, si dhe të bëni investime financiare. Janari është i përshtatshëm për punë intelektuale dhe komunikime të frytshme biznesi. Horoskopi ujorit tregon se dëshira për të qenë në kohë kudo dhe për të kënaqur të gjithë mund të çojë në punë të tepërt. Prosperiteti do të promovohet nga një ndjenjë qëllimi dhe aftësia për të mbajtur një ekuilibër midis kolektivit dhe personalit. Peshqit. Horoskopi peshqve për janarin premton një periudhë plot ide dhe shumë mundësi për zbatimin e tyre. Ndërveprimi aktiv me kolegët dhe partnerët do t'i çojë përfaqësuesit e shenjës drejt marrëveshjeve ose promovimeve fitimprurëse. Një qëndrim i vëmendshëm ndaj ideve të veta dhe të tjerëve mund të shkaktojë projekte të reja interesante. Janari 2022 premton peshqve mbështetjen e të tjerëve, e cila do të arrihet fal cilësive të tilla si natyra e mirë, zelli dhe përgjegjësia. Venusi në fazën e lëvizjes retrograd, megjithse nuk premton sukses marrëmendës në jetën personale, është i favorshëm për zhvillimin e marrëdhënieve. Mjafton të dëgjosh rekomandimet e horoskopit duke treguar mirësjellje dhe ndjeshmëri në komunikimin me të dashurit. Tranzitet planetare gjithashtu paralajmërojnë kundër nxitimit dhe temperamentit të nxehtë. Në fillim të janarit, energjia e shtuar e dhuruar tek peshqit nga dielli do të ndihmojë në zgjidhjen e çështjeve të biznesit. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.